kamar se janë mbushuar para dy viteve nga puna, jam mësues fizikulture dhe dua të jap një mesazh Edi Ramës. Na ka marr malli për fëmijët që po na ikin ditë për ditë. Më ka ikur djali, më ka ikur vajza, atë nuk e di ku i kam. Pande ka marrë të protestoj. Mendoni se me protesta do arrije qëllimi që zoti Rama të largohet edhe të krijojë një qeveri tranzitore? Rama duhet ikë një orë më parë, nuk bën më. Ju që keni ardhur nga qyteti i Vlorës, keni pasur kontrolën nga policia gjatë rrugës? Shumë fare, biles më pushoj nga puna drejtoresha arsimit bashkë me drejtorin e shkollës. Isha komisioner. Kupton? Kështu që në Vlorë jemi moskamje, nuk njerëzit janë me lista dhe shumë njerëz janë shtuar në psiqiatri. Ikin dhe shikojnë nga mbrapa ç'a po ndodh. Jan bërë me ije vetëm nga Edi Rama. Un jam Tiranë, banor i Tiranës. Mendoni se zoti Rama do largohet pas gjithë protestave dhe pas së protestave të ditës sotme? Gjithçka pritet për atë psikopati, smur psiqik, përfundimisht. Gjatë protestave i vet gaz lotësjellës, keni frikë se prekën fëmijët tuaj? Po ti mori gjitha tani, mori kusit e psi, kazan, legend, tani në morin edhe në shpirtin edhe jam mi gacim, maroj si familje, nuk du ma me e tu. Vete më tikun, ose në mori gjithë dhe pengë. Ska ma dialoga, ska ma zhidhe. Në mori gjithë dhe e të në qojnë qirijet, vinë si rëndë këtu, s'gjele qatë tjetër. Sa vishë i ke vajtë? Goca ma vajtë 18, goca vogël 8. Pra ju me dy vajza keni zgjedhur protestonit të nesot? Po, jam i vetëdijshëm për këtë. I kam marr, janë pjesa më e shtrehtë e familjes, gjaja më e shtrehtë e jetës time dhe kam dalë për dëshmuar sepse nuk bën më, është fundi, nuk për çdo shqiptar është fundi, në sot në kohë.